Ansambli artistik Skënderbeu i Korçës me një histori 49 vjeçare vlerësohet me dy çmime të rëndësishme në edicionin e 12 të Festivalit Folklorik Tipologjik Kombëtar të Vallës Popullore Burimore në Lushnjë. Me çmimin e parë të titulluar grupi më i mirë i festivalit Taip Madani, si dhe çmimin e valltarit më të mirë i cili ka shkuar për solistin Mariel Brajmllari. Ai është një festival tipologjik që merret me vallën në përgjithësi, qofta të burimore, me paka të krijuar, domethënë, me qëllim për të ruajtur dhe për të më shumë për të, si thuash, avancuar, sepse ato janë vërtet tradicionale, po kanë brenda një element tjetër që është më i fuqishëm, që do ndihmuar, do përkrau, kështu që zgjodha ato dhe materialet të cilat me të vërtet u vlerësuan. Valtarët e valtarët dhanë maksimumin me performancën e tyre, duke mbajtur flakën gjallë në një pishtar që ndriçon për rreth gjysëm shekulli. Trupa e ansamblit Skënderbeu i përket gjeneratës më të re të Korçës, ndërsa formacioni muzikor përbëhet nga Nexhildo Sula në klarinet, Agron Murati dhe Tomor Selimi në laut, Altin Laloti në dajre dhe në vokal Flavia Zere. Udhëheqës artistik ka qenë Josif Minga, koreograf Bardhi Pojani dhe konsulente artistike Blerta Belliu.